Shikoj së ndruar të televizionit Bojnë, mirë se të kohemi së bashku, jemi në kuadrë të intervjis, në kuadrë të emisionit, ku si edhin femrat e sukseshme me shqiptare. Ne kemi knajsi që të jemi sot këtu së bashku me treneren, Linda Dushaj, pikrisht në këtu në salën e re të cilën e ka hapur, pra të titulluar Linda Aerofit. Për më shumë ne do bisedojmë mbi karjeren e saj, do mësojmë mesazhet më të mira, se si një femër pra shqiptare mund të arrijë sukses. Linda, faleminderit që pranove ftesën tonë, mund dua të shfrytëzoj rastin që t'ju përgëzoj për hapjen pikrisht që keni sjellur edhe një frym të re pikrisht këtu në Malsi. Faleminderit ju shumë për ftesën dhe mirë se më keni ardhur. Atëherë besoj se ata të cilët na ndjekin nga Malësia pak a shumë janë të njoftuar me aktivitetet tuaja, por shikuesit tani janë edhe më gjerë, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vende të tjera, pra edhe nëpër Evropë, dhe dëshirojmë që të informojmë paksa mbi biografinë tuaj. Dim që pra shkollimin e mesëm e ndjeket këtu në Tuzë, pastaj atë lartë në Podgoricë u drejtuat për diplomaci apo jo. Si u drejtuat pikrisht për këtë? Po, në kohë kur e regjistrova fakultetin, asë nuk më merë të mendje se do të merëm profesionalisht me këtë sport të themi. Por vite më rralë duke ushtruar tek, më ndo trajnerim Nikol Gegaj më bindi të marrë një licencë për fitness trajnere. La ashtu fillu e gjitha kjo. Më thonë studiova lëndin të njajtën kohë, ushtrova tek, më ndo pas disa kohësh u licencova për fitness trajnere, la ashtu edhe punova, edhe studiova. Dhe duke studiuar, e kuptova se shumë ma shumë e gjaj vetën në botën e sportit, se sa në botën e asaj lami për të cilën isha duke studiuar. Atëri, ishte vështirë në aso kohë që të bëhet kjo licencim, dhe sa vite u bënë që ishte ai fillimi i parë që fillove të bësh ushtrimet në grupe, dhe besoj se të ka ndihmuar përveç kësaj licencim ajo eksperienca që ke pasur shumë vjeçare edhe me taekwondo, apo jo? Po. Sparit ja fillova me 2008 në licencova, mund të them se nuk i ta që vështirë të licencohem, u do të që edukatore të vinë nga Vojvodina, u mbajt një seminar në Sutomore, la aty shkova me trajnerin tim dhe ndjek me atë seminar dhe mbas disa javsh u licencova si trajnere. Ma e vështirë ishte për trajnerin tim të me binte se unë mund të kryoj një karierë në këtë lami, sepse unë e vetë e kisha në plan të studioj krejt diçka tjetër, por gjithësësi që me ndihmoj shumë, ajo që unë shumë vite ushtrova, dhe më thamë 12 vite isha në tek mëndo, la aty në një mënyrë punova, mund të themi, por ma shumë isha si asistente e trajnerit për moshat e voglja. Aty fitova një eksperiencë dhe mund të themi se një praks të mirë, se si të ullheqi ushtrimet, dhe të hyj pak edhe ma shumë në psikologjinë e njeriut së të i motivoj të ushtrojnë. Atër të kthehemi këto shumë vite më përpara, të këfidhimi jua i parë. Sot është shumë ma leje që të flasim, pasi që ka femra më shumë të cilat janë aktive, po asë kohë postoj se ishte zero aktiviteti i femrave, si atyre të rejave dhe atyre në mosh, si ishte që të thehet kjo barierë? Po, kjo ishte edhe shkaku për të cilit ne filluam, dhe më thonë ti aktivojmë femrat në fitness, por ishte edhe arsyeja për të cilin unë nuk doja të filloja, se nuk besoja se ndonjëherë femrat këtu në Malësi do të binden, jo vetëm se do të binden, por gjithmonë ka qenë si tradita, fitojmë lejen nga familja, po në kush dhe gjera, vetëm ajo ka qenë me vështira gjëna, të i bindim të fillojnë. Por trajnerim gjithmonë me thotë, ela nëse vënojmë 10 vite një ditë, do të ndryshojnë, dhe ne jemi ata që duhet të punojnë në këtë gjë. Dhe si ishin ato fillimet e para, ishin prishmërit, janë paraqitur aqë në numër sa ke mënduar, kishte komente, kishte paraqitjes, cilat ishin ato sfidat që u përbaluat në fillim? Pra, treningu i parë ka qenë me rrethin më të gushtë, ma fort si një shaj për krahje, se sa si një trening profesionali cilë ju mbajt, kohë mas kohë, edhe disa femra tjera u kyqën, dhe si dita në ditë, numri u rritë, aty ku kam të trajneri kam qenë një 4 vite në tek mëndo klubin besa aty u hapë si një sektori fitnessit, unë dhe ish kolegja ime Verberisha i fillom aty dhe aty punova 4 vite dhe në basën e kalova në fit të retan dhe mund të themi se preja sa e dit kur kalova atje u banë si të them një bum
edhe numri u rrit edhe ma shumë. Kushtet kanë qenë pak edhe ma të përshtatshme për një fitness palestër dhe atë fillu të them të jetë edhe ma e popularizuar, koha kalu, tabu u thyë dhe gjitha këto ishin do gjera për cilëse cilët në ndihmuan të vazhdojmë në këtë lami, në këtë sferë, të përparojmë. Besoj se është dashur përkushtimi malë, gjithashtu investimi malë nga vetë ti që të avancohet, mësohet, besoj që të bëhet edhe të gjithë këto ushtrime në grupe dhe sa ma interesant që të ndryshohet nga koha në kohë. Në flit një peksa për edhe rrëth seminareve të cilat i keni ndjekur, gjithashtu edhe atë saj punë që është dashur që të bëni që ti motivoni femrat. Po mirë, gjdo vit kemi pas faqë që në Malci organizohet një fitness festival dhe aty vinë edukator nga ish Jugoslavia. Unë gjdo vit prej fillimit kur fillova të merë me këtë gja, indjeka gjdo seminar të cilë të te organizoshen normalisht në atë ljamin që mua më interesote. Ashtu që, si qëta që le në grupë nuk ka qenë për mua që vështirë, se le për pare i ka mullhe qërë grupët e te këmëndosë, dhe mendoj se kam një energji që mund t'i motivoj njerëzit, por si që nisi me u thët e buja, si që tha qëllë me e parë, nisi interesimi e vetë, do më thënë vajzat me pyëtshin, a ka mundësi t'i ushtroj si trajnere personale. Aty do më thënë e lëman shumë, ka filloj gjitha kjo lë planet më të mlaja për të ardhmen, sepse mu do t'i lë një licencë për trajnere personale, e lati prap kjo lë një investim tjetër, por unë kur nuk pëndohem dhe gjithmonë vazhdoj të ndjeki çdo seminar kur mund t'ja mundësoj vetës, më thënë gjitha këto duhet të financojmë nasi individ, por gjithkush duhet të investoj në punë që duhet të bajnë për të amancuar. Do të thotë, sot keni një program se çdo personi se çfarë pra i nevojitet dhe ka rastet të ndryshme, ata të cilët dëshirojnë të shtojnë në masë, ata të cilët dëshirojnë të humbin, dhe për gjithë këtë pra duhet që të ketë një licencim. Po, edhe para se e hapa këtë palestrë, dëshirova të avancuëm edhe pak ma shumë, ashtu që shkova të ki trajner i cili është me top 5 trajnerat matë mirën Malzi, Obrad Radovic, edhe mora si mentor, ndjeka edhe atë për një muaj, dhe mësova pak edhe mënyrën e ti se si funkcionojnë ushtrimet e ti. Ashtu që mendoj se gjithmonë njeri duhet me investuar në këtë punë dhe nuk ka ndalje, dhe më thanë, kur nuk dim gjithçka, gjithmonë mundet ma mirë, ka shumë trajnira që punojnë ma mirë se unë, dhe unë vetë mundohem të jem profesionale në këtë punë që maj që lë klientat e mi të ndihen se kanë ditë ku me ljupnime, ndo më thanë, të ndihen të sigurët kur vinë duart mija se dhe të dalin ashtu si që kanë imaginuar ata. Dim që për një kohë keni punuar edhe keni motivuar edhe këto moshat më mallore që të fillojnë, pasi që ndoshte ishte edhe ajo pjesë e mentalitetit këtu që ndoshta në një moshë të re mund të investosh në vete, po pastaj me kalimin e kohës hiqin dorë nga kjo, gjithashtu keni mbajtur edhe yoga, ushtrime të ndryshme që i shohim për herë të parë këtu në Malsi. Sa e vështirë ishte kjo si nisëm? Po për yoga pata të shirë, sepse shumë herë me pyëqin vajzat 12-13 vjeqare të marrën pjesë në ushtrime në grupë, dhe ato nuk janë ushtrimit përshtatshme për moshat voglja. Ashtu që mendova që pak stretching edhe ushtrime për forcë, por vetëm me pesh trupit tyre, aty ne vetëm do të njëhmojnë, le kështu e rlatek ideja të filloj edhe grupin e jogës. Fatkeqisht e këputa atë grupë vetëm për ata se nuk kishëm kushte në palestër ku kemi qenë, sepse duhet që dimni të jenë temperaturat shumë të ngrohta në palestër, e ne ato mundësi nuk i kishëm, ashtu që yoga ka zgjatë fatkeqisht vetëm një vit dhe atë ndërpri. Me gjithat interesim ka çdo ditë, le njajtë atë vajzë, le pësa ato janë rritë, atë që kam jetë në kujtim të bukur, ato orë që imbanim në yoga që e lësot me pyesin kur dhe të vazhdojmë prap dhe nuk është ditë qka që nuk e kam në plan në këtë palestër këtu. Sa o përket moshave malore, unë fillova një grupë për femra 40+, dhe aty nuk isha shumë e knaqe, mund të themi me siguri ato sot me ndjekin dhe u sugjeroj që nëse filloj prap të jenë me të regullta, sepse nuk e kem një kulturë të mbajmë, dhe më thonë, femna në Malsi nuk e nda një orë
në ditë për vitë, dhe nëse vjen një obligim, çfarë do lloj familjar, një obligim tjetër, ajo kam anuluar treningun dhe nuk kam ardhur. Këtu vetëm është si një vërtetim se ne nuk e kemi një traditë të ushtrojmë dhe t'ja kushtojmë vetes atë orë. Ka marrë rritë me moshat ullëte dhe me rini, po menoj, por me mosha mamallore nuk ka marrë rritë të mbaj atë rutinë dhe ai grup në fund metën vetëm tri femra dhe anullova. U a kom premtuar që deri sa të jenë serioze dhe të vendosin që në gjdo stinë t'ja kushtojnë vetes ka njerë nuk do të filloj mama atë grupë. Besoj se ajo çfarë ju motivon gjatë të rëpunës suaj është edhe ato rezultatet të cilat i arritni, ti bani si qoftë në ushtrim që bëni individual apo në grup. Sa jeni i kënaqur me ato rezultatet në fund që i arritni dhe qëllimit të një femre e cila vjen dhe ju paraqitet dhe ka nevojë për ndihmë apo thjesht edhe nëse është duke bërë për rekreacion? Po, kryesisht jam shumë e kënaqur, sepse viteve fundit e kanë kuptuar edhe shumë më seriozisht, edhe janë shumë të rregullta, sidomos këto që vinë në trening personal. Do të thënë, ato janë shumë të kënaqur me rezultate, sepse unë nuk toleroj të mungojnë shumë në ushtrime. Do të thënë, asun nuk jam e motivuar të ushtroj një femër e cila mungon shumë, dhe për atë femër asun nuk kam energji të hargjoj të them prej vetës dhe nuk investoj atë shumë në përparimin e saj. Vetëm kur e shoh se seriozisht është përkushtuar edhe unë në 100% maksimumin tim që ajo çdo trening ta kenë edhe më të mirë dhe pas çdo ushtrimit të ndihet edhe më mirë se ushtrimin e kaluar. Besoj se kjo ndikon edhe paksa me këshillat tuaj dhe angazhimin tuaj edhe mbi stilin e jetës, pasi që propozoni edhe ato ushqimet dhe të gjitha se çfarë duhet të bëjmë apo jo. Po unë gjithmonë kam thënë se kjo duhet të kaloj në një stil jetës. Për ata unë disa herë edhe kam postuar përmes rrjeteve sociale që mos të më pyetni të ushtroni 2 apo 3 muaj apo të pritni një transformim për 2-3 muaj. Ndoshta mund të shohim transformimin pamje fizike, por edhe gjitha jo mbaret edhe nga personi e metabolizmi, por nuk është qëllimi të shohim vetëm një transformim për një kohë aq shkurt, sepse stili jetës nuk mund të ndryshojnë për një 2-3 muaj. Dhe besoj se edhe bas disa viteve e kanë kuptuar se nuk mund të arrim kur gjë për një kohë aq shkurt, dhe tani janë shumë më serioze. Do të di sa i përket një mendimi tjetër që është sa i përket gjimin, do të thotë teretanes, pasi që nuk di, është konceptuar ndoshta se pra nuk është për femra, dim që posaçërisht në ato ushtrimet të cilat i bëni individuale, shfrytëzohet dhe përdoret do të thotë pesha. Apo? Po ka ekzistuar një tabu, më kujtohet në fillim, kur filluam vetëm me grupë, i kishim disa pesha nga 2-3 kilash, dhe gjithmonë më thonin femrat, a ke do ma të vogla se nuk dua me mu frënë duart e nuk do mu ban si mashkull. Dhe më tha, këta kanë kur as pak gati nuk jem kanë t'informuam për si funksionën trupi njëriut dhe muskulatura, si dhe mos e femre, sepse hormonet tona nuk janë aqele të forta si të meshkujve që ne të zhvilloj muskulaturën për një koha që shkurt, si dhe mos e pesha të vogla. Ushqimi ndikon shumë në këtë gjendë, do të jemi maksimalisht disiplinuar, kështu që çdo femër që fillon tek unë i thëmë, ushqimi është më i rëndësishëm se ushtrimi. Thanë, unë kam interes që ato të vinë tek unë, por nëse e shohë se ushqimi nuk e për cilin, atër e lëve të shohin se nuk ka rezultate aqë të mira. Ashtu që edhe kjo u thuet, me kalimin e kohës e kuptuan se edhe nëse ushtrojmë në teretan, nuk do të fitojmë një muskulatur edhe aqë të fort, edhe në kësë e napi maksimumin e jo ma në është interesante se femrat e malësi kur nuk janë marrë me një loj sportit, po menoj ka, por ata janë një përqindje shumë e vogël, edhe nëse fillon ti me ushtruar prej 18 vjetë që kejtë parin ushtrim, nuk duhet me pritë se kanë me të zhvillo muskujt aqë shpejt dhe një mënyrë aqë malështore si që paramenojmë na para se filloj me ushtruar. Dhe arrim tek fitness studio që është hapur, ka vetëm disa ditë pra që është hapur, dhe dëmë të dim se si erdhët të deri tek idea, tek angazhimi, është dashur shofim edhe një investimi malë që të realizohet e qitë kjo. Po, ideja ka lindur kaherë, dhe më thënë mund të them se edhe në fillim
ushtrimeve mia me ushtrime sidomos personale kur fillova e kuptova edhe më seriozisht gjithë rolin tim në këtë lami, sidomos këtu në Malsi, sepse isha vetëm unë ajo që punova si fitness trainere, sidomos për femra. Dhe andra ime ka qenë të hapi një studio në cilin ato mund të ushtrojnë, por do më thonë ideja ka lindë kohër, e realizimi nuk dija sonë si erdi hap nga i hap gjitha gjenrat unë dërlilën dhe gjetëm këtë vend këtu i cilin janë shumë i përshtatëshëm për ushtrime. Do më thonë ashtë i goditur si dite i parashikuam se një ditë prej saj dhe të bëhet një teretan. Sidomos për dizajnin që folme për investim që u bë, spari edhe i falenderohem komunës Tuzit, cëla jo me përkrahi si moralisht në fillim, ashtu edhe financiarisht kur u drejtova për të realizuar këtë projekt, por mas shumëtit i falenderohem vllajit tim i cili është arhitekt, dhe të parën ditë kur hyme të shohim këtë palestër, mua me pëlqen të ashtu si që ishte, dhe a i me tha jo, do të renovojmë krejtësisht, komplet, dhe do të hapesh për një dy muaj. Dhe unë për një muaj në fundit, as pak nuk jam kanë në lejuë me të hymë brenda, sepse a i do të që të ma pregadisin gjithë këtë pami e ka gjithë bukur, të të ma bajnë si një surprizë. Është një dizajn mjafti bukur, gjithashtu ka dhe hapsirë të mjaftueshme, kështu që shpresojmë me kalimin e kësaj situate, mund të ketë ushtrime të mëdha në grup, por për momentin s'mund të premtohet, shohim situatën, besoj se ka pyetje të shumta të cilat ju drejtohen, ju pyesin se kur fillojnë këto ushtrime, por për momentin vetëm individualisht. Për momentin fatkeqësisht vetëm individualisht, edhe kjo bindje në cilën ne rrim është e paraparë për ushtrime në grup. Dhe gjithë kë ambient ka që i ma thonë është marë sparit për ushtrimin grup. Por situata është të tilë, dhe më thonë tani për tani vetëm ushtrime personale. Kam pas shumë pyetje dhe unë e kuptoj se femrat cilat kanë ushtruar të vetë dhe vajzët e reja, si të mos me po adurim presin, se anë shumë vështirë me kenë, mos me kenë aktiv, kur jem sua trupin me ushtrua spaku 3 herë njave. Kam pas 2 grupe që kemë ushtruar 3 herë njavë, dhe më thonë 6 herë njavë ka egzistuar ushtrimin grup, dhe ato e kanë zgjellur grupin cilje duhet t'i takojnë. Ashtu që mo me vjen shumë keq që nuk e kanë atë mundësi me ushtrua këtu, me shpresë se së shpejti do t'i në lejojnë të fillojmë. Por të të thotë me ushtrime individuale, vetëm se keni filluar, ka paraqitje të shumëta, ke angazhim? Po. Po tani edhe më shumë se deri tani, ndoshta për ata se është krejt e kyçur prej teretanë, sa nuk di qëka është në pyetje, por edhe më shumë femra më janë vjetuar. Ndoshta lloj besimi që e kanë fituar tek ju dhe gjithë ato investim që keni bërë. Ndoshta, po të them kur të fillojmë diçka të re, gjitha gjërat ndërlillen. Dhe pa ta një sukses edhe ma të malë, do me thanë, unë ta shkur me pyesin a kej punë, thëmë vetëm e mduhen edhe disa ore në ditë, zëtë dita 14 ore kishme pa ma kolaj. A është vetëm pak e ljollë shme se gjdo person, do me thanë, në një orë do të ushtroj, edhe tani prenoj, do me thanë, edhe dy femra në ushtrim personal. Ashtu që jam munduar që sa do që më kanë pyet, si do mosë në fillim, ti prenoj. Po, e latani vetëm vazhdojmë. Atër thatë se janë femrë në të shrumëtet e cilat janë paraqitur, duhet të di sa i përket pasi që e cekim në fillim të bisede son që është thyrë një tabu mjaftë madhë, është bërë një ndryshimi mjaftë i madhë, është si e diçka shumë e madhë për femrat malsore këtu, por dumë të dim tani kjo edhe pjesa tjetër, nëse kanë nga ata meshkujt të cilët janë në paraqitur, edhe duhet të ceki pasi që në rrjetet sociale që është postuar, që me gëson fakti që e kam parë një postim që ka të bëj pikrisht edhe në lidhje me emisionin tonë që është për femrat e suksesshme shqiptare të cilat kanë bërë një ndryshim në shoqëri, ishte një postim pra në rrjetet sociale, kështu që me gëson fakti që edhe meshkujt malësor për e njohin dhe për e vlerësojnë pikrisht këtë. Sparit të më kam fituar edhe disa akuzime se si një femër dhe cilja e ka para që të vjetin si të përparuame si një femër që do të ndryshoj diçka në malësi, tani pasa vite shë hapë një palestër i cilja u takon vetëm femrave, por unë gjithmonë
me shako mundohem ta mbroj vetën, le të them, se e lëndin akord dita me diskriminuar pak me shkojt, le mos t'i lejojmë të jenë në ambientin tonë. Lojrat anash, po mendoj, por unë kam pas dëshirë të shumë të malë t'i aktivoj femrat e malësia. I ka qenë mision im që është ditën e parë. Dhe tani, fatkeqësisht, nuk e mundësi t'i bajmë të ljumë tërë të gjithë. Unë 10 vite gati punova në fitness palestër dhe në teretan disa vite, në fit teretan Antus. Dhe aty kishë mundësi gjithë ushtrojmë së bashkut. Por prapë themi, prapë them kur dolla këtej, këtu kur nuk ka dhe më thanë kontakt me ma shkuj fatkeqësisht të ne egzistonej mentalitet, unë them 10 vite kam provuar me thyë këtë mentalitet, kur ashtë në pyetje ushtrimi fizik, por nuk kam pa shumë ndryshime. Dhe më thanë por në grupë, interesimi ashtë te për i malë për ushtrime në grupë, sepse prapa aty jemi vetëm femra. Por saj përket ushtrimeve në teretan, aty ku ka alë meshkuj, e ndë jemi shumë rapa. Dhe më thanë, femre alë nëse dona jo, nuk kanë shtë lejuame nga dikush të ushtrojnë. Dhe më thanë, qoftë nga familjarët, nga i dashurin, nga burrin, nga ashtu që tani nuk duhet mirë mamet gjë, unë e hapa këtë palestër ku ato do të ndihen shumë sigurta, sepse do të jemi vetëm ne këtu, dhe nëse planet e ardhshme janë të hapet e lësinje të retan, prap mendoj se do të jenë vetëm për femra. Gjithashtu duhem të dim edhe përshtypjet e të tjerëve, atë të cilet keni pasur rast që të bisedonin, duke filluar nga familja, shoqëria, por edhe të tjerët, se si është komentuar, si e kanë mirëpritur hapjen e këti studio. Po, mund të them se ditëve para ishëm asë në qilë, asë në tokë, e shokuar nga gjitha ato mesajët që më kanë ardhë. Jam shumë falenderuese për të gjithë, se nuk prita se këti suksesit tim do t'i gëzojnë aqë shumë njërës edhe që nuk i di dhe kur nuk kam pas kontakt me ta. Dhe më tha, aqë shumë kanë përri mesajë nga Podgorica, nga Malësia, më duke gjitha cila femër që ka pas kur kontakt me mua, më ka shkrua gjithashtu dhe meshku e dhe shokë për krahja ka qenë jashtë zakonisht të malë. Në basë se i hapa palestren, vetë vinin me i palë, binin lurata, shoqënia duke me pëtur për gjithë qka qka nevojitet, edhe para se i hapa si mënyrë financiare, si mënyrë fizike, me mdihmuar qka do të më thonë shokët e minë nga shkolla, cilë mësojmë gjimnazë bashkë, ka qëndi qka jashtë zakonisht e mirë për mua dhe për ti me të ndjeva shumë e veçantë, dhe thaqë nuk kam di se Malësia ka pasë kaqë nevoj për një studio t'ilë, sepse ka herë do të kisha hapur të kishë di se kam edhe kaqë shumë për krahje. A kanë di qka jashtë zakonisht e mirë, unë të tanë jetën do t'jem falenderuese për të gjithë, dhe sidomos do t'u falenderoj prindve mi të cilët kur në asë një aptjecë nuk më kanë dollur t'i ndjek jandrat e mija. Mirë, atëherë duhet të di për kësa edhe pse jo, të njëftohemi me një dit të lindës, si duke të jo, thatë se jeni të njërkuar me ushtrime, keni pjesën më të madhe i kalioni pikrisht këtu, duke i sugjeruar, duke investuar në to, besoj se duhet edhe investimi madhë, edhe pse dim që bota digitalizimit ka përparuar dhe sot mund të shohin online, ushtrimet të shumëta, gjithsesi janë gabimet të shumëta të cilat të bëhen, të cilat i vërejmë dhe ne të tjeret dhe besoj se duhet të shumë punë. Por si duket një ditë lindës? A i një sigur që do një të ndëgjë. Po, është një rutin e cilja përsëritet 6 ditët e javës. Nuk kanë shumë interesante, por do të themë se është një përkushtim shumë i malë. Pra ta ndoshtë, ale jam shumë i numër i vogëli trajnerave personalin Malësi, sepse duhet jemi aktiv në orët e parat mëngjesit deri në orët e vonat mbrëmjes. Tha, dita ime zgjohem në mëngjes në 7 ora dhe këtu jam filloj ushtrimet prej 8 ora. Pauz kam gjatë ditës një 3 orë, gjithmon i mundësoj vetën atë pauz të refresh, sepse kur së të harroj kur u licencova të parën herë si trener personal, na erdhë një edukator nga Suedia dhe aji na tha që gjithësësi, sa do punë që të kemi,
A i mrami klienti cili përfundon ushtrimin në 8 orat mbrëmjes, duhet të dalë i knaqër si ai që ka hi brenda në 8 orat mëngjesit. Dhe unë mundohem që kur këta mos të harroj, lë vetëm të përsëris një rutin t'il. Gjithsesi atë pauzë shfrytëzoj për të riparuar, por punoj një lëtor në ditë. Pra si të thratë, ata të cilët ndjekin ushtrim e kryesisht kanë 3 ditë në javë nga 1 orë, për ty është shumë më shumë angazhim, besoj se edhe atyre do t'u propozoni, po edhe dhëmë të din edhe për vetën se sa kryesisht të lëni pushim, sa kohë mund të qëndrohet pa ushtrim. Po mirë, minimumi është 3 herë në javë, për të mbajtur një trup si që duhet, le t'jemi aktiv dhe të shëndosh fizikisht dhe psikikisht, 3 herë në javë është minimumi ku ne duhet të angazhojmë trupin dhe mendjen tonë në ushtrime. Kështu që jepni kaq kohë vetes pushim, shfrytëzoni për pushime? Po. Po. Unë mundohem personalisht të ushtroj, domethënë se kur kam në seminarin e fundit që kam qenë, trajneri si më thonë, ka thonë, keni më pa kur të keni shumë punë, sa keni më ju përkushtuar vetes në një mënyrë dhe më thënë, vetëm në ka thënë, se aqë shumë kem punë gjatë ditës me klienta që kur vjen rralla jonë, ne demoralizohena dhe nuk kemi ma energji. Por unë jo, gjithmonë mundohem që t'i kushtoj lë vetës paku 3 herë një javë, sepse unë duhet t'i jemi shemull i ati klienti që hy në studion tim. Për kështë, është kemë motivimi i parë që mund t'ja jep një dikuj. Po, normalisht. Nëse unë nuk dihem mirë si dhe të ndihet aji. Sa i përket pushimeve gjatë sezoneve, edhe në këtë që jam shumë krenare dhe i knaqen me klientet mija, sepse viteve funit e kanë kuptuar se nuk mund t'ja mundësojmë vetës pauz gjatë muajve vjeshtës dhe verës, deri tek viti ri, edhe atër me vazhdua me ushtrime. Dhe më thonë, kryesisht i kom klientet e cilat janë interesuara prej shtatorit deri në fund. Dhe më thonë, unë personalisht e marë pushim gushtin, nduhet për ti me të pak kohë për të ljarguar nga gjithë kjo rutina e ditës dhe gjithë ku i propozoj që maksimum një muaj në vjetë të lanë si një pushim. E lata është shumë kur nuk i e trajner, por mendoj se gjithë personit i duhet mu ljarguar pak nga rutina prej 2 javësh deri një muaj ditë, por aja është maksimumi. Mirë, atyre më duhet të di edhe diçka tjetër, saj përket ndoshta në të armën, pasi që jo të gjithë mund ndoshta të dzaj këtu, dhe ata të cilet do rritet edhe interesimi, të cilet kanë dëshirë që të jenë aktiv. Mendoni se mund të shihni vetën në të armën, ndoshta edhe në punimin e ndonjë programi, sot shohim që ka programet të ndryshme të cilet pra lehen online, apo? Ke mënduar ndo njëherë? Po, unë veç sa kom filluar për të realizuar e latë projekte, kom është duke mu punuar website-im, ashtu që aty në do të mundohem të u mundësoj femrave cilat nuk kanë mundësi nga shkoqet personalit vinë a pak në studio të ushtrojnë të kështëpia, dhe më thëma shumë do t'jenë si home workouts, do të mundohem të inqizoj e le ushtrime cilat janë për të retanë dhe për të gjitha ato femra që nuk vinë të kun për ushtrojnë në fit të retana, por ku do tjetër në but, sepse do t'jen worldwide dhe mujnë dhe kam pas shumë interesime verës, po më në jo kësaj verë, por verave kaluara prej klienteve nga shtetet e bashkura cilja vinë t'i kalujnë pushimet këto. Ashtu që jam shumë në knaqër që do t'u mundësoj la tyre, që mund të me ndjekin edhe pse nuk jemi fizikisht ofër as bashkë. Ashtë të vështirë kjo që të realizohet, me gjithë se ne dim që edhe në kohë kur Malësia ishte izoluar, jeni munduar në maksimum që t'i motivoni femrat t'i mbani aktive dhe keni qënë gjatër kohës pra lajmë me to duke ushtruar, duke motivuar, por për të punuar një program të tijë, pasi që dim që gjdo person ka nevojat e ndryshme, kërkon shumë punë, angazhim, keni bashkëpunim me dika? Kërkon shumë pun, kur jeni angazhuar shumë gjatë ditës, do më thane tër plus, duhet e lo me inqizua, për ata nuk jam kënë angazhuar shumë as deri tash, por kjo gjë tash është shumë as seriose, se qka kënë dhe ndije i vetën, si të obliguame, tu amunsoj e këtë gjë. Ashtë të vështirë dhe për mua nuk e ka të njajtin efekt, do më thane nuk është disoj si kur, për ata o kënë larsyja kryesore, që kur s'kom filluas, nuk i kom përkrah aqë shumë,
online ushtrimit, sepse nuk është I soj sikur I e buz klientit, le mund fizikisht ta bashë ndryshimin në posturën e tij në trupit, edhe në qëndrimin e tij sikur nuk e shëh as pak dhe ai vetëm e ndjek programin e tij, sidomos na kem tha çollë më parë raste që fatkeqësisht femrat nuk merren me sport dhe është shumë vështirë ta mësojmë të mbajmë trupin prej moshës 18 plus. Atë Linda, përveç se të njoftohemi pak sa më shumë me angazhimin tuaj, ne jemi edhe për të përcjellur një mesazh sot këtu për të gjithë ato femrat posaçërisht malësore të cilat janë duke në ndjekur. Doa të di, pasi që tha se keni pasur gjatë tërë kohës mbështetjen e prindve, çfarë është mbështetja themelore për ta pasur gjithashtu edhe të vëllezërit, por jo të gjithë e kanë këtë mbështetje. Dim që është vështirë që të thyhet një barierë për të depërtuar në diçka që është paraherë. Por do të di një këshill të madh, një këshill nga ju për të gjitha ato femrat të cilat janë duke në ndjekur, por edhe pse jo, edhe për gjinin tjetër, që ti mbështesin femrat çfarë do lloj profesioni të cilat ato dëshirojnë apo çfarë do ndryshimi që dëshirojnë që të bëjnë pranë shoqërinë e tyre. Po, siç thallë ti vetë, themelja është familja, domethënë aty sporti apeloj në prind të fillojnë të çojnë fëmijën në sport, merren me çfarë do lloj sporti, domethënë se ndryshojnë let lloj sporti deri që ta gjajnë veten diku, ai vetëm do të kenë gjëra të mira për asaj punë. Më tha, zhvillohet në çdo mënyrë si fizikisht ashtu edhe psikikisht truni njerit edhe hapet më shumë. E dim na mas mirit ne që si, po them pikrisht për klubin ton Taekwondo Besa. Gjithashtu apelojnë femra që ishën moshë femjënore të fillojnë të ushtrojnë dhe kur mos të lejojnë kur kanë t'i ndalin në këto endra. Nuk unë kur pata të shirë të filloj të ushtroj të ekvëndo, para përgjigje prindve mi ka qenë saj nuk është sporta që i bukur për femra. Por nuk u ndali aty, si më thanë, nuk u pajtova, por me gjithat, ata kur nuk me ndaluan, ata ka e kanë vetëm një menimi tyne, la aty pa ata risk që të vazhdoj, dhe më thanë, gjithmonë kanë përkrahë lë vlau e motra në gara kur kem shkua. Por menoj se gjithë kush kur ka një dëshirë të malë të arresin diçka, një ditë do t'ja dalin në banë. Koha pak ka ndryshuar, prind janë edhe më të angazhuar me femijet e tyre, ashtu që unë vetëm apeloj që të vazhdojnë, të qojnë në sport, sepse malësia ka nevoj edhe për tjerë trajnera, qoftë ajo gjini femrore apo mashkullore. Ka shumë edhe djelë të ri, cilit kanë ushtrua në teretan, dhe unë gjithmoni kom pyetur si nuk keni menduar kur për të beheni trener personal, sepse për të imeton është tash një interesim shumë I malë për këtë punë në malësi. E sa o përket femrave, unë ato I këshilloj që kur mos të ndaljojnë të investojnë në vetë vetën, qoftë ata në shkollim apo në sport. Dhe më thonë, e para gja përmenim tem është të shkollohemi, të jemi njërës të edukuar, por e gjitha kjo e për cilur me aktivitet fizik. Dhe këto dyja të kombinuara bashkë do të kryojnë një personalitet nuk mund të them të përsosur, sepse kur kush nuk është I përsosur, por një personalitet knaqën me vetë vetën, e qka është me bukur se një femër knaqër dhe e realizuar në lëmin e vetë. Linda, mua më mbetet që të falenderoj shumë që ishe pjesë e misionit tonë si femër e suksesme shqiptare për të përcjellur një mesazh tek të gjithë ato të cilët janë duke në ndjekur, të cilët ndoshta dyshojnë, ndoshta friksohen që të marrin një hap tjetër pasi që të bësh një karrierë është vështirë, duhet shumë përkushtim. Dhe unë falenderoj gjithashtu edhe në emër të shoqërisë që keni sjellur diçka kaq të bukur pikërisht këtu në Malësi. Përgëzoj edhe shumë vitet e tjera të tashme. Faleminderit juve si staf që qysh në ushtrimet e mia të para më keni përcjellur dhe faleminderit gjithë atyre që me përkrahen, me sjellën shumë përgëzime, urime, dhurata, mbështetje, faleminderit prindve mi, vllaut tim, komunës Tuzit, shoqërisë sime, gjerlë të gusht, gjithë juve që mendoni se kjo është një gjë fenomenale që ka ndodhur në Malësi. Faleminderit.
Shikues më ndruar, më mbetet të ju falenderoj edhe ju për vëmendjen tuaj që ishit së bashku me ne në kuadër të emisionit Femrat e Suksesshme Shqiptare. Shpresoj që bisedat të cilën kemi zhvilluar sot do ju motivojë të gjithë juve, femrave të cilat pra dëshironi që të bëni karrierë në çfarë do lloj profesioni që të jepni kontributin pra në shoqërinë tuaj dhe gjithashtu edhe për të gjithë pra meshkujt të cilët janë duke na ndjekur që t'i mbështetni ato në maksimum që të realizojnë ëndrat e tyre dhe të bëhen para pjesë e shoqëris. Unë kam kënaqësi që isha së bashku sot me Lindën këtu, e cila pra ka sjedhur një risi, ka thyer vite më përpara një barierë dhe ka kontribuar mjaft në shoqërinë tonë që femrat pra majësore pikrisht të jenë më aktive. Faleminderit që ishit me ne, takohemi sërish së bashku me emisionet e tjera. Mirupafshim.